Teknologjitë në shkret, si zakonisht mësuese, si pritës e tyre të dytë, për një presë të duar për kitëve, që fmitë e tyre të dalë sa më mirë. Bravo, shumë mirë jemi. Dhe ju pritër, që si keni tërgu fëmijët në shkollën shqipe, tërgoni ju lutem, sepse nuk humbni asgjë. Të kam të gjithë për hymnin e flamurit. Askush në botë nuk I ka festat të lidhura sikur ne me datën 28, duke filluar nga kruja legjendare e Skënderbeut, vlora Ismail Qemajlit dhe lausha e ushtrisë shërbëtare e Kosovës ku ban publike për herë të parë. Me këtë vulen e vendos ditëlindja e komandantit legjendar të ushtrisë shërbëtare të Kosovës, Adem Jasharit. Andaj, në emër të lidhjes arsimtare dhe prindër shqiptarë të kantonit të Zyrihut dhe në emrin tim personal, të gjithëve ju uroj nga zemra festat dhe të kaloni çastet e bukura sonte në mesin e këtyre nxënësve të cilët faktikisht kanë përgatitur shumë poezi të bukura edhe këngë për juve. Sigurisht me ndihmën e mësuesve edhe të mësuesve të cilët faktikisht kanë bërë mundin e tyre që ata sot të prezantojnë diçka para jush. Jam kosovar, zot dhe krenar, zot dhe bujar, mbi këtë dhe që I kam si fe dhe prembife, e kam vatan, e kam atë dhe, ti po thëret, ti po vërtet, gjellar në ret, se unë jam barbar, por jo më re, s'jam
jem, dem baba dem, deri se mali të bëhet hi, dhe hiri mal përsëri. Nderuar kryesi kantonale e kantonit Zyrihut, e Lapshit të Zyrihut, të nderuar organizator, mësuese e mësues të kantonit të Zyrihut, prindër e nxënës të klasave shqipe, të nderuar mysafir dhe ju të pranishëm. Kam nderin e veçantë të marr pjesë në një festë të Lapshit në kantonin e tuaj, ku mësimi plotësues si nga stafi arsimor dhe numri klasëve dhe nxënësve në krahasim me kantone tjera është i pari dhe për këtë meritoni një duartërkritje dhe vlerësim të veçantë. Të nderuar të pranishëm, më 28 nëntor në kalendarin historik të kombit shqiptar bashkohen ngjarje të mëdha që kanë vendosur dhe bulosur rrugtimin ton drejt lirisë dhe identitetit kombëtar. Më 28 nëntor 1443 në Kruj u ngrit flamuri i Skënderbeut, simboli i qëndresës dhe i bashkimit të shqiptarëve në mbrojtje të tokës së tyre. Shekuj më vonë, po në këtë ditë të shenjtë, më 28 nëntor 1911, Ismail Qemali shpalli pavarësinë e Shqipërisë në Vlorë, duke hetur themelet e shtetit modern shqiptar. Historia vazhdon të shënojë këtë datë me ngjarje të tjera të rëndësishme. Më 28 nëntor 1955, lindi komandanti legjendar Adem Jashari, figura qendrore e rezistencës së mëvonshme për lirinë e Kosovës. Po kështu, më 28 nëntor 1997, ushtria çlirimtare e Kosovës doli publikisht në skenë, duke shënuar fillimin e një kapitulli të ri në luftën për çlirim me dinitet kombëtar. O Shqipoj, o zot krenar, udhëtimin për ku e ke marr, nga i nis ti fluturim, a mos val në vendin tim, po t'ja lësh në atë dhe jam nis, në tokat e dashurat të Shqipërisë, se atje i lirun e jam, atje une vendin e kam, më prite dhe mua, o Shqipoj, se edhe une kam shumall, mrena meje rreth një zemër që më thot, je shqiptar. Kjo ditë nuk është vetëm një festë, është një kujtesë e krenarisë sonë kombëtare dhe rënjeve që neve nga bashkojnë kudo që jemi. Të nderuar, të dashur mësues, jo jeni kjo shtylla e këtij misioni, me përkushtim dhe zemër, u jep në fëmijëve tonë pasurinë që nuk bëhet gjuha shqipe. Pa ju, kjo urë me atë dheun nuk do të ekzistonte kurrë. Të nderuar prindër, edhe vetë që jam prindër, ju jeni shtylla e këtij misioni, me përkushtim që ju, fëmija i juaj, ta di se nga cili vend vjen dhe kush është. Ky është trashëgimia e jonë, është dashuria e jonë e ndaj atë dheut. Po mos ne harrojmë edhe nxënësit, të dashur nxënës. Ju jeni arsyeja e gjithë këtij angazhimi që kaq shumë njerëz kanë ardhur dhe këtu. Dëgjurësia nuk është barë e juve apo e neve, është forcë. Dy gjuhë janë dy botë, botrat e hapura para jush. Era dhe flamure, po i thot era flamurit, ç'paste sot që të ndrit nure, ka që i qeshër smeje dukër, s'te kam por kaq të bukër, çfarë m'ke me thuaj ti, hap ma zemrën mos ma fshi, ky flamuri polat re, i thot erës nuk e sheh, gjithë vendi sot gëzon, është e fist se kupton, rimi polat mos më mboj, taze qielli skaj me skaj, fryu era me nuk mprite, dhe me lart flamurin ngrite. Janë duke
Si e pa dhejmëri? Unë e shumë sa e tazirë, dhe kujtojnë të parë nga Republikën e Afganistanit e Kosovës. Si po duke, të më drejt? Ky program të duke fantastik, shumë mirë, urojë që kanë shumë mirë, dhe një përgatitë si Gjuha jon, sa e mirë, sa e ëmbël, sa e gjerë, sa e lehtë, sa e lirë, sa e bukur, sa e vlerë. Qyrë të kuqe, ka flamuri me shqiponjen me të krere, na jep emrin me të bukur, jam shqiptar e mbesën der. Ndaj për herë për çdo fest, vesh me kas një bluz të kushe, me tha mami fytyrë qeshur, ti me jesi lule kuqe. Pa, kom shohë se sa i bukur qeshë, lutë. Hajde, bra. Si e ki emrin? Renat? A i në shkollë? Po. Qka i thutin aty me që në shkollë? A bi thua, hajde një të shkollë në Shqipe? Po. Qka është kjo që e ti du në kokë? Plisi? E kjo këtu? Shqiponja? A të bërë Shqiponja para krejve njëre, si Gjerdam Shkashine dhe Granet Zhaka, hajde? Bravo! Fëmijët shqiptarë të mësojnë gjuhën tonë të bukur shqipe. Bashkëpunëtarë që janë në veçanti gjithë. Ky është një mision pishnik dhe u bë thirrje gjithë prindë të sjellin mbi të gjuhën shqipe. Urime festa gëzoheshim për herën tundur. Gjuha jon, sa e mirë, sa e ëmbël, sa e gjerë, sa e lehtë, sa e lirë, sa e bukur, sa e vlerë. Bravo. Nena me foli fjallën e parë, si dritë që ngrosh shpirtin tim, quha u bë urajon që lidh zemrën në një mësuesja. Hap librën e ti si dritë që çdo mëngjes, gjuha dhe beso si dy drita, njësoj që na bashkuan dhe na bën arbër të artë. Nënat na zan jetën që të jetojmë, e mesuesët na mesuan ta shkruajmë emrin ton, na i mesojnë shkronjat e zë historinë të dim se kush jemi zë për nga vinë. Sot shkronjat janë fest në zemrat tonë.
flak që ngron një kom të tërë, ata bura që u lodhën dikur në manastir, na dhan një zë që s'vdes kur, asnjëherë. Çdo shkronjë është një hap i lirisë, një gur që mban shtëpinë shqipetar. Prandaj ne sot them me krenari, gjua jonë është dritë që nuk shuhet fare. Emri ti si bubullin, mbien e valle, ngritet në hymë, sa herë e thërasim, vjen si fuqi, Skënderbeu që mbrojti Arberin, shpatën e mbante si rezë dritë, emrin si këngën i një populli, edhe sot fryma na jep me fuqi, Skënderbeu zemra e Arberis, shpëtimtar i Leris. Ismail Qemali, ai buri Shqiperin në veç pali, buri buzën tek flamuri, a harot flamurt ari, ai është babi i kombi që u thin për Shqiperin, ditën e 28 nëntori ne festojmë parbasi. Nëntori ka dhe një emër që rinë pran flamurit si rojtari përjeqën, Adem Jashari, simboli i liris, heroi i Kosovës, krenaria kombit shqiptar, shtëpia e ti u bo kala, zëri i ti u bo kushtrim, sakrifica e ti u bo flamur, që valon sot binje Kosovë të lirë, gëzua nëntori në Shqiperis, mua i flamurit, mua i liris, i gjuhës i atdheut. Sa herë që vetë tek mramjet e lapshet njëhem si shqipterne, sepse para 28 viteve që kam ardhur në Zvicër, takimi i parë ishte me lapshe. Na që isha mësuese, edhe kërkuja edhe këtu në Zvicër të punoj mësuese. Dhe dëshira ime ishte që nxënësit të mësojnë shqip. Por unë ju kam dhënë grave gjermanisht. Dhe jam shumë e lumtur që ndihem sot mes jush dhe falenderoj gjithashtu dhe kryetarin e lapshit nëse ulej që gjithmonë me banë ftesë dhe nuk më hararo. Edhe pse kam dhënë pension. Shqipëria, ne Kosova. Shqipëria, ne Kosova. Ua mirë me kjo shqiptar, oh hey, oh hey. Ua mirë me kjo shqiptar, oh hey, oh hey.
man, se kur me lindi, ajo e lumja e non, as me kryq e as me yll e han, po me lindi si shqiptar, i lir, pelas, gjak qilibar, stik shtot qa u boneni, te ndaq pesa edhe në gur, po na e kemi një gjak, një flamur, jam një vajs, rrugovase, i flamurit e i leris, pra mos me pyet se qa je, jam shqiptare, shqiptare kam le. Aveu mi dashur, e bukra Shqipëri, je vendi mi dashur, se cilit të mbaveti, të gjithë të fondit tua, sa nuk të thejme dot, me as në vend tjetër, nuk të drajnë e botë.
Valove, valove, shkove dorë për dorë, Ismail Qimoni rritin e vlorë. I dashra dhe, me vite jam larguar, i dashra dhe, por nuk të kam haruar se shumë i ëmbëlje. Të fala të dërgoj, këndej ku jam adhe, gjithnjë po të kujtoj se birën tënd më ke. Ty mendoj, kur soset dita, teri boten kur e mbolan, vetë se ty i qofunande, vetë se ty i quet kam mendim. Dërt vështira ti mje qandër, për ty i lek më vjen qdo ndëshkim. 28 nëntori, jana erdhe, të bashkojmë një përsëri, të festojmë dhe të këndojmë për Kosovë dhe Shqipëri. Muaj art, 28 nëntori, në banën e vete shumë histori, Kruja, Vlora dhe Drenica, mbarje 3 gjare më rëndësi. Ska dërbimu për e Krujës, i tha Isma Qamori, porosin time, jo për cena dhe njosorit. Sot jam e zua që e të e lirë, falenderoj e heroj që na solën në lirë. Sot në rahin zardat janë pjër me gëzër, qëtësoj gjuhën Shqipe, edhe në mërgen. Unë jam Kushoja, një fshati kullave të fisit, ati fisit të majës nisit, me u që këtë që pëzbrez nga tropoja. Po vin nga Vlora, e që majlit, as kush nuk mund të mendoj, vin në por edhe në shi, nga Shqipëria në Shqipëri. Ate me Hamza u betua në truave ton, nuk do të shkeli me zogjit të shkines, sepse kjo është toka e Zemganicës. Shqipëri o me majon, festa jote është dhe festa jote, nga Kosova e Dardanis dhe ne t'i kemi të Pelaskeris. Tim ka libra e Tetova, në manastir shkrojnë t'i shkrova, kam një gjëve një flamur, autoktone me tim. Jam të shiva, jam Janina, motra të ndore me t'kojt vështira, qameria në qëmpion, me 28 undua me orë. Jam Plava dhe Gucia, jam Ulqini dhe Tivore, jam Malcia edhe Gjallunit, do të jemi në ditë flamurit. Të gjithë jemi shqiptar, pa drejtësisht jemi të ndorë, të gëzuar dorë për dorë, do bashkojme të gjithë në vlorë. Babe ingezohet, kur di shkrim lezëm. Fort më përqafën të dua djallin. Jam në djallë qëtër, jashtë në ju e toj, dhe shumë dëshirë, gjuhet gjipe dua të mesaj. Kreshat e Kosovës kanë marrë gjyrë të kuqe, krushit e Dardanis ka nis në festue. Nga Plava dhe Gucia, struga të tova, shkoj me dasin të madhe, puna thret Kosova. Mos t'i arrojnë krushqit e Vlorës dhe Qamëris, Preshevës Ulqinit, edhe të Mitrovicës të Isa Politinit. Skenderbeu nga Kruja, Threta dhe Mjasharin, marruaj bas Kosovën, por si sytë e balit. Nuk duhet të harohet, por brez bas brezi, duhet të trashikohet. Se gjuha e nënës, është gjuhë kombëtare, është gjuhë e jonë, është gjuhë shqiptare. U linda dhe u rita në mërgim, larga dhe o të pojetoj, për një gjera që me këzon në shkollë Shqipe ku në shkoj.
Shkruajna Shqipe, kur fillova, unë shumë u gëzova, mësuesin tim e falenderoj, alfabetin që ma mësoj. Atje mësoj për histori, për Kosovën e Shqipërin, për Tetov e Manastir, për Prishtinë dhe Ulqin. O ju përsarësit tone, heq një syt nga historia, kur të gjeni rene gjaku, a vjeshtë Shqipëria. Ju lutëm të gjithve që të përkrahni dhe
Të njoftoni edhe shumë e shumë tjerë prind që shkolla shqipe ekziston edhe do të punojmë derisa të kemë frymën e fundit për gjuhën dhe kulturën tonë shqiptare.